saj, nëse do këthemi në qasje strategike, qëfar opcion është ka patur për dialogun? Ka patur një opcion që ka patur administrata Obama-Biden për të mbështetur dialogun e sponsorizuar nga Bashkimi Evropian, që ishte dhe rezolute o këbëse 2000. Prit, një sekundë. Kjo gjë nuk funksionoj. Ka patur edhe bisedat fsheta, si që i përmëndi Zonja Lama, dhe nuk funksionoj, nuk qojnë rezultat. Ka patur një opcion tjetër që e ka mbrojtur Zoti Aradina, e cili thoshtë të bëjmë konferencë ndërkombëtare të përfshim Shëbat në vit parë. Përfshirja Shëbas në vit parë, bashkë me Bashkimin Evropianën, do të cilë të automatikisht dhe përfshirja e Rusve. Sepse do të gjithë është e deklaruan sërbët të. Një sekund. Kjo është e pjesë e projektit të tyre. Pra, opcioni parë është prap. Një sekund. Edhe po të fitoj administrata Trump prap në një grand strategji të bje. Një minut, një minut, se qimi po më frumëzon që të temë gjera që si kam thënë në i vënd tjetër. Ja më thua. Ashtu gjera të re. Pra, e para ka qenë qasja... Qimi dhe unë. Po, naturisht, naturisht është dialog cilësor, vetëm mos e përdorë me të pri fjallë naivitet se në shpallë e qitë gjithë nëjë. Jo, s'mua dhe ambasadore. Po, po. Tani, qasje par, dialog... Duhet vish këtu ambasadore. Duhet vish këtu, ta marë mikrofoni, stalem burë. Nuk bëhet në distancë kjo. Stalem, e para, dialog bëhe i mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E dyta, konferencë ndërkombëtare. E treta... Kjo është teza e Rusëve. Po, ishte e Rusëve. Jo, dhe më thënë, Zoti Aradina i thoshte që kemi konferencë ndërkombëtare, t'jenë Shtetet e Bashkuara të përfshira. Nëse do përfshirë Shtetet e Bashkuara... Zoti Aradina e bëni një kontekst. Po, në momenti... Dhe, qëfar bëri Grenelli? Ky është talenti Grenelli që une veqoj. A i tha jo, ne do t'a bëjmë ne, tha. Do t'a bëjmë ne, tha. Dhe kryoj gjelozit i arzakonshë. Kur u rrit kostoja e kësaj e zgjidhjes amerikane, që i kishte tiparet kryesore, kishte të letra për Thaçën dhe Vučić, a i tha, okej, tha, merë ju me çështën politike. Koha ishte ngushtë, Thaçi që ishte negociatori kryesor në zorë, jashtë loje nga evropianët, apo nga deep state-i, nuk e di nga kush në zorë, dhe kemi një marveshje që u kufizua në përmbajtje. Zotë Peka, mund t'i bërë një pyetje edhe ambasadores dhe këtë. Ka patur një artikull në New York Times, ku thuhet që